Profesori Universitetit të Beogradit Çedomir Çupiç tha se është e papranueshme që ambasadori rus në Beograd të njoftojë se çfarë i tha presidenti serb Aleksandar Vučić, se cilat vende ai dyshon se qëndrojnë pas protestave në Beograd dhe se pas kësaj askush nga BE-SHB-a nuk reagoi. Kontaktet me shtetin mund të mbahen përmes qeverisë dhe ministrive. Kjo është një mënyrë për të treguar reagimin e tyre të vërtetë. Nëse është e vërtetë ajo që tha ambasadori rus, janë thashë theme të papranueshme, të tmerrshme, tha Çupiç duke komentuar reagimet e përfaqësuesve të vendeve më të forta për ngjarjet pas zgjedhore në Serbi. Ai vlerësoi se sjellja e qytetarëve të vendeve të tjera në zgjedhje në Serbi, si dhe votimi për presidentin e Republikës Srpske në Beograd, paraqet një akt brutal, vulgar, të dhunshëm, dhun kundër sensit të shëndosh ligjeve sundimit të ligjit. Kjo nuk duhet të lejohet. Nëse vendet perëndimore që akuzohen në këtë mënyrë nuk i përgjigjen kësaj, atëherë diçka nuk është në rregull. Sytan janë tek vendet e demokracive perëndimore për të prapur vlerat e tyre këtu, tha Çupiç. Ai saktësoi se ato vlera janë e vërteta, drejtësia e mira, liria, dinjiteti njerëzor dhe barazia. Ai shtoi se vendet perëndimore duhet ta dinë se ekziston një përqindje e madhe e potencialit demokratik në Serbi, që presidenti Vučić, për të cilin thotë se është autokrat, po e keq përdor duke uzurpuar të gjitha institucionet.